تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. E gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes son dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë udhëzon Allahu s'ka kush e devion dhe kë e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa sa që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithdituri i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na e përmirëso gjendjen tonë tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazhdojmë me leximin e librit të الدروس المهمة لعامة الأمة, që do thot mësimet e rëndësishme për masat e përgjithshme të umetit, të autorit Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, i cili ka vdekur në vitin 1420 të Hijretit. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë dhe të gjithë dietarët e umetit. Allahu na falt ne, prindrit tan dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Kemi ardhur te mësimi i dytë, ku autori rahimahullah ka thënë ad-darsu thani arkanul islam. Pra mësimi i dytë, shtyllat e islamit. Ka thënë bejanu arkanil islamil khamsa wa awwaluha wa a'zamuha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Do të thonë te mësimi i dytë për mësimin e masave të përgjithshme e kemi sqarimin e 5 shtyllave të islamit, në të cilat ndërtohet islami, dhe më e madhja për këtyre është dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, dhe matutje. Do thot islami ka shtylla, dhe këto shtylla janë të emërtuara me këtë emër, do të thonë këto vepra dhe këto fjalë, këto besime janë të emërtuara me këtë emër sepse janë si shtyllat për ndërtesën. Edhe shtylla kuptohet është pjesa më e fuqishme e ndërtesës, edhe më e rëndësishmja, mbi të cilën qëndron ndërtesa. Edhe nëse nuk janë shtyllat, nuk mund të qëndrojë ajo ndërtesë. Dhe në këtë rast, do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith e ka përshkruar islamin si një ndërtesë e cila qëndron në këto 5 çështje. Pa këto nuk mund të qëndrojë. Kur flasim për islamin, duhet fillimisht ta dimë cili është kuptimi i fjalës islam, sepse kjo është njëherë baza para se të fillojmë me sqarimin e bazave. Edhe, siç thon disa prej dietarëve, është për keqardhje të madhe që tani nëse pyet shumë prej muslimanëve, nuk po themi shumicën e muslimanëve, ndoshta është edhe shumica, mirë po shumë prej muslimanëve nëse i pyet çka do thot islam dhe çka do thot musliman ose muslim, vështirë se din të përgjigjen shumë prej tyre. Prandaj, prej çështjeve themelore edhe më të rëndësishme është të mësohen këto që po i mësojmë. Pra fjala islam, do të thonë nënshtrim dhe dorëzim në aspektin gjuhësor. Kurse definicioni i fesë islame është al-istislamu lillahi bit-tauhid, do të thonë dorëzimi dhe nënshtrimi ndaj Zotit Allahut subhanahu wa ta'ala me tauhid, me veçim, do të thonë duke u nënshtruar vetëm atij. Dhe këto të dyja, pastaj i vazhdon definicioni wal inqiyadu lahu bit ta'a, edhe
për ulja ndaj tij, duke ju bindur atij, do të thonë duke i zbatuar urdhrat dhe duke u larguar prej ndalesave. Wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, dhe distancimi prej shirkut dhe prej njerëzve të shirkut. Do thot kur thuhet dorëzimi dhe nënshtrimi ndaj Allahut me tauhid. Do të thonë, patjetër duhet ta shikojmë në definicion për secilën njësi të definicionit, se cila është ajo që kundërshton. Do të thonë, nëse nuk ka dorëzim, pra nëse një njeri nuk i dorëzohet Zotit subhanahu wa ta'ala, atëherë ati i thuhet mendje madh ose arrogant. Do të thonë që mohues, do të thonë nga mendje madhësia. Dhe nëse i dorëzohet Zotit, por i dorëzohet edhe tjetër kujt, do të thonë nuk e ka dorëzimin me tauhid dhe me veçim, atëherë ati i thuhet mushrik ose pagan. Do thotë prandaj që tjetë islam, që quhet islam, dhe që njeriu të jetë musliman, do të thonë duhet të ketë këto të dyja. El istislamu lillahi bit tauhid. Do thotë nënshtrimi dhe dorëzimi ndaj Allahut me tauhid. Kjo është kuptimi i fjalës islam. Dhe islami ndërtohet në 5 shtylla, që nëse nuk janë ato, do të thonë nuk ka islam. Pra qëndron në ato. Dhe për këto 5 shtylla ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thënë në hadith që transmetohet nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, i cili është në Sahihun e Buhariut dhe Muslimit, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal islama buniya ala 5. Do të thënë islami është i ndërtuar në 5. Shahadati an la ilaha illa Allah, pra dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, wa iqamis salah, falja namazit ose kryerja namazit, wa ita'iz zaka, dhënia e zakatit, wa siyami Ramadan, agjerimi Ramazanit, wa hajjil bejt, dhe haxhi në Kabe. Do të thonë këto 5 janë bazat dhe shtyllat e fesë islame. Më e madhja, ka thënë autori, wa awwaluha wa a'zamuha, pra shtylla më e madhe dhe e para e këtyre është dëshmia. Më e rëndësishmja, e cila në realitet është edhe baza e të gjitha bazave të tjera. Nëse mungon kjo, atëherë asnjë shtyllë tjetër nuk pranohet. Prandaj në fillim e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë shtyllë dhe thuhet, pra është në hadith, buniyal islamu ala 5, do të thënë islami është i ndërtuar në 5, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Do të thënë dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Do thotë këto të dy dëshmit. Dëshmia se Allahu është i adhuruari i vetëm i vërtet, dhe çdo gjë që adhurohet përveç tij është e kotë dhe nuk lejohet të adhurohet, që patjetërsueshëm nënkupton se ai është Zoti i vetëm, nuk ka Zot përveç tij subhanahu wa ta'ala. Dhe dëshmia se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Dhe këto janë shtylla e parë e Islamit. Fjala la ilaha illa Allah, do të thonë duhet ta shpjegojmë përveç mësimit që duhet ta dimë përmendsh, do të thonë duhet secili musliman ta di kuptimin e fjalës Islam, gjuhësisht edhe kuptimin e fesë islame, definicionin e fesë islame. Dhe ti di shtyllat e Islamit, ta di se shtyllat e Islamit janë 5, shahadeti, pra dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, falja e namazit, dhënia e zakatit, agjerimi Ramazanit dhe haxhi për atë që ka mundësi. Por këto përveç se duhet t'i di përmendsh, muslimani duhet ta di domethënien e secilës prej këtyre dhe në veçanti domethënien e shahadetit, pa të cilin nuk ka mundësi të hyjë ndonjë njeri në Islam. Dhe gjithashtu nuk ka mundësi që të jetë musliman ai i cili nuk e plotson këtë shtyllë të parën, shahadetin. Fjala la ilaha illa Allah, do të thënë që është shtylla dhe baza e
baza më themelore e Islamit, baza e të gjitha bazave. Fjala la ilaha illallah, do thotë është fjala më e madhe edhe më e vlefshmja në përgjithësi, fjala më e mirë që është thonë në tokë, edhe fjala më e mirë të cilën e kanë thonë pejgamberët dhe fjala më e mirë për të cilën kanë thirrur pejgamberët. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Do të thonë dhikri më i mirë, përmendja më e mirë ose fjala më e mirë që e thot njeriu për ta lartësuar Allahun, është fjala la ilaha illa Allah. Dhe gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairu duai duau yawmi Arafa. Do të thonë lutja më e mirë është lutja e ditës së Arafatit. Dhe ka thonë, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, do thotë dhe më e mira që e kam thënë unë dhe pejgamberët të tjerë para meje është la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Do thotë nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, një i vetëm, i pashoq, që nuk ka ortak, që ati i takon i gjithë pushteti dhe sundimi, ati i takon e gjithë lavdia dhe ai është i gjithë fuqishëm për çdo gjë. Prandaj do të thënë kjo ka thënë këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo është fjala më e mirë që e ka thënë ai dhe të gjithë pejgamberët më përpara. Prandaj ka thënë Allahu që secili pejgamber e ka filluar thirrjen e tij me këtë fjalë. Edhe e para që kam dëgjuar popujt nga pejgamberët e tyre ka qenë fjala la ilaha illallah. Si ka thënë Allahu, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Do të thënë, çdo herë thot Allahu, çdo herë që kam dërguar një të dërguar te ndonjë popull, i kam shpallur atij që nuk ka të adhuruar të drejtë përveç meje, pra vetëm mua më adhuroni. Kjo është e para që i ka ardhur pejgamberëve dhe e para që pejgamberët u kanë thonë popujve të tyre. U kanë thonë, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Do të thonë adhuroni Allahun se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Nuk keni ju këtë adhuroni tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak duhet ta dim sakt fjalën, kuptimin e kësaj fjale. Duhet patjetër ta dim se çka themi kur e themi këtë fjalë dhe çka kërkon kjo fjalë prej nesh. Kur e pranojmë, do të thonë, kërkohet diçka. Ka thënë autori Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah, thot ma'a bayani shuruti la ilaha illa Allah, do të thonë duhet këtu të sqarohen kushtet e fjalës la ilaha illa Allah, wa ma'naha, kurse kuptimi i saj, la ilaha nafi'an jami'a ma yu'badu min dunillah. Do të thonë kur themi la ilaha, nuk ka të adhuruar të vërtet, ose të drejt, ose me të vërtet, ose me merit. Do të thonë se kjo është mohim i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut. Illa Allah, përveç Allahut, do të thonë pohohet adhurimi vetëm për Allahun një të pashoq. Ky është kuptimi, do të thonë shkurtimisht, i fjalës la ilaha illallah. Se duhet ta dim që kjo shprehje në gjuhën arabe, do të thonë është një fjali, edhe fjalia siç dihet në secilën gjuhë ka gjymtyr kryesore që duhet të jenë të pranishme. Dhe fjala la, ose kjo pjesëza la, është arabisht njësoj si pjesëza inne. Do të thonë që duhet të ketë, si thon arabisht, ism edhe khabar. Do të thonë duhet të ketë kryefjalë dhe kallëzues. Fjala la, do të thonë kërkon që patjetër pas saj të vi kryefjala që i thuhet ismu la. Do të thonë është këtu fjala ilah. Ilah, do të thonë nuk ka, pra la është mohim, nuk ka ilah. Dhe ilah duhet ta kuptojmë çka do të thotë. Ilah do të thotë ai që adhurohet. Dhe në këtë kontekst me merit. Mirë po, çdo kush që adhurohet, çdo kush të cilit i drejtohet adhurimi, do të thonë ose çdo kush që hyjnizohet, quhet ilah,
quhet hyni, ose quhet i adhuruar. Thot ai që hynizohet. Si kanë thonë mushrikt, te populli Nuhit, alayhis salam, kanë thonë waqalu, thot Allahu waqalu la tadharunna alihatakum. Pra kanë thonë, asesi mos i braktisni hynit tuaja, mos i braktisni këta që i adhuroni. Gjithashtu populli Musait, alayhis salam, ka thonë, thot Allahu qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Do thënë i kanë thonë Musa, na cakto edhe ne një hyni që ta adhurojmë, siç kanë ata hyni, siç kanë ata të tjerë të adhuruar. Edhe kuptohet se e gjithë lufta mes pejgamberëve dhe popujve të tyre ka qenë për këtë çështje. Pra për kuptimin e adhurimit. Se këtu te fjala la ilaha thuhet është me rëndësi që ta dimë edhe aspektin e sintaksës arabe. Më thotë duhet këtu në gjuhën arabe ka një mundësi të shprehurit që ndonjëherë fshihet ose nuk përmendet kryefjala ose nuk përmendet kallëzuesi, dhe në këtë rast nuk është përmendur kallëzuesi. Pra këtu thotë nuk është fjali e plot arabisht, se ne mendojmë ose përkthejmë nuk ka, la, thotë por arabisht nuk është e mjaftueshme, vetëm la ilaha. Duhet patjetër të ketë kallëzues pas kësaj. Dhe kallëzuesi shumë prej njerëzve thonë që paramendohet ose kuptimi i kallëzuesit është mawjudun, la ilaha mawjudun. Pra nuk ekziston ilah tjetër. Dhe ky kuptim nuk është i saktë, por kuptimi i saktë ose paramendimi i saktë është se nuk ka të adhuruar i cili meriton të adhurohet. Do të thënë la ilaha ma'budun bihaq. Do të thënë nuk ka të adhuruar, nuk ka ilah që është i adhuruar me të vërtetë, ose që është i adhuruar me merit. Ky është pastaj illa Allah, përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Që do të thënë se të adhuruarit, pra të adhuruar përveç Allahut ekzistojnë. Nëse themi nuk ekziston i adhuruar përveç Allahut, kjo nuk është e saktë, sepse të adhuruar përveç Allahut ekzistojnë. Pra ilah ose shumë si alihe përveç Allahut ka, si tham, kanë thonë populli Nuhit, la tadharunna alihatakum. Pra mos i lini, mos i braktisni këta alihe, mos i braktisni të adhuruarit tuaj. Do të thotë se nëse themi nuk ekziston i adhuruar përveç Allahut, ose nuk ekziston hyni përveç Allahut, nuk është kuptimi sakt. Por kuptimi është që nuk ka hyni të vërtet, ose të adhuruar me të vërtet, të adhuruar me hak, nuk ka përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe këtë kuptim e marrim nga fjalët e Allahut, nga ajetet e shumta të Kuranit dhe nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thënë në hadithe sahiha të shumta. Se ka thënë Allahu i lartësuar, pra si besimtarët t'i thonë mos besimtarëve, wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dalalin mubin. Do të thënë ose ne ose ju jemi në udhëzim ose në devimin e qartë. Do thotë patjetër ne themi adhurohet vetëm Allahu. Ju thoni ka të adhuruar të tjerë. Do thotë patjetër se nuk janë të dyja të vërteta, nuk mund të jenë të sakta. Pra e vërteta është vetëm që të adhurohet vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Se ka thënë Allahu, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqqu, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batilu, wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir. Do të thonë se vetëm Allahu është haku, vetëm Allahu është hak, i adhuruari i vërtet me merit, që meriton të adhurohet. Kurse çdo gjë që lusin përveç Allahut është batil, do të thonë është i kot dhe është i adhuruar i rrejshëm. Wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir, dhe Allahu është i larti dhe madhështori. Prandaj kuptimi i shahadetit, si ka thonë autori, rahimahullah, është mohim i adhurimit prej çdo kujt përveç Allahut dhe pohim i plot me merit i adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala.
Më thënë, la ilahe, nuk ka të adhuruar që meriton të adhurohet, illa Allahu, përveç Allahut. Këtë kuptim e japin ajetet e shumta, si për shembull fjala e Allahut, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Pra Zoti juaj ka caktuar prerazi që mos e adhuroni askënd përveç atij. Do thotë, ju ka urdhëruar me urdhër të prerë të caktuar që mos e adhuroni askënd përveç atij. Dhe ka thënë Allahu, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Pra nuk ishin urdhëruar për asgjë tjetër përveç që ta adhurojnë Allahun, duke ja përkushtuar pastër gjithë adhurimet vetëm atij. Dhe ka thënë, ela lillahi ad-dinul khalis. Pra dijeni se vetëm Allahut i takon i gjithë adhurimi i pastër. Dhe ka thënë, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Adhuroni vetëm Allahun dhe mos i shoqëroni atij në adhurim asgjë. Dhe ka thënë për Ibrahimin alayhi salatu wassalam, fjalët e tij tregon Allahu se ka thënë, innani bara'un mimma ta'budun. Do thotë, unë jam i pastër dhe i distancuar nga ajo që ju adhuroni, illa alladhi fatanani, përveç atij që më ka krijuar mua. Do të thonë, të gjitha këto ajete janë kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Pra nuk e adhuroj askënd përveç atij që më ka krijuar. Janë urdhëruar që mos i shoqërojnë në adhurim Allahut asgjë e kështu me radhë. Dhe ka thënë Allahu, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Pra në secilin popull kemi dërguar një të dërguar që t'ju thotë, adhuroni Allahun dhe largonu tagutit. Largoni tagutit, do të thonë çdo kujt që adhurohet përveç Allahut. Dhe ka thënë Allahu, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Do të thonë ai që i mohon tagutat, çdo gjë që adhurohet përveç Allahut dhe beson vetëm në Allahun, pra la ilaha illa Allah. Ai është kapur për vegën më të fortë, do të thonë për fjalën la ilaha illa Allah. Do thotë tauhid, pra monoteizëm, edhe veçim i Allahut, do thotë mohim i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut dhe besim vetëm në Allahun një. Ky është kuptimi i fjalës la ilaha illa Allah. Do thotë fjala la ilaha illa Allah nuk është vetëm fjalë që thuhet pa kuptim edhe pa domethënie, por është fjalë që e përfshin kuptimin më madhështor dhe më themelor, më esencial. Pa të, do thotë njeriu nuk quhet besimtar. Edhe kjo fjalë e ka qëllimin më të lartë dhe e ka synimin më të rëndësishëm. Do të thonë pa të nuk ka shpëtim, dunja ose në ahiret. Dhe për këtë kuptim, gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin, ala an yu'bada Allahu wa yukfara bima dunahu. Do të thënë hadith që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi nga Abdullah ibn Umar, ka thënë Islami është i ndërtuar mbi 5 shtylla. Shtylla e parë që të adhurohet vetëm Allahu dhe të mohohet çdo gjë përveç tij. Do të thënë ky është kuptimi që ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak, kur i ka thirr popullin e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u ka thënë: "Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illa Allah tuflihu." O njerëz, thoni la ilaha illa Allah që të shpëtoni. Dhe u ka thënë: "Ayyuhan nas, inna Allaha ya'murukum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." Pra o njerëz, Allahu ju urdhëron që ta adhuroni vetëm ata dhe mos i shoqëroni atij në adhurim asgjë. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala për ta kuptuar fjalën la ilaha illallah, e lexojmë edhe këtë ajet ku ka thënë: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum." Pra thuaj, o i thtarë të librit, e jani të bashkohemi në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, alla na'budu illa Allah, që mos adhurojmë askënd përveç Allahut, wala nushrika bihi shay'a, dhe mos i shoqërojmë Allahut me adhurim ose në adhurim asgjë, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, dhe mos e marrim ne njëri tjetrin si Zot krahas Allahut. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun, nëse ata
largohen, atëherë thuaj dëshmoni se ne jemi musliman, ose jemi të nënshtruar, të dorëzuar ndaj Allahut me tauhid. Për këtë shkak, njeriu që ka tauhid, dhe gjithashtu ky është kuptimi dhe rëndësia e kësaj fjale, thotë pesha se për këtë fjalë janë të krijuara krijesat. Domethënë për këtë kuptim janë të krijuara krijesat. Ka thënë Allahu: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Domethënë nuk I kam krijuar xhinët dhe njerëzit për asgjë, përveç se që të më adhurojnë vetëm mua. Dhe ka thënë, domethënë kjo tregon rëndësinë e kësaj fjale se për këtë janë krijuar krijesat. Dhe për këtë janë dërguar librat. Ka thënë Allahu: "Yunazzilu al-malaikata bir-ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi." Pra Allahu ja zbret shpirtin me urdhrin e tij kujt të doj prej robërve të tij. Pra pejgamberëve u dërgon Xhibrilin alayhis salam për çka anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Do të thonë që paralajmëroni njerëzit se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç meje, pra vetëm mua të më ruheni. Fjala la ilaha illallah është vega më e fortë, edhe hallka më e lartë. Ka thënë Allahu: "Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa." Do të thonë kush e mohon tagutin dhe beson në Allahun, ai është kapur për hallkën më të fuqishme, lam fisame leha, e cila nuk thyhet ose nuk kputet. Dhe Allahu e ka bërë këtë fjalë që të mbetet përgjithmonë deri në ditën e gjykimit. Sidomos pas Ibrahimit alayhi salatu wassalam, kur Ibrahimi alayhi salatu wassalam I ka thonë popullit vet se unë distancohem nga të gjithë këta që I adhuroni ju, përveç atij që më ka krijuar mua. Do të thënë vetëm Zoti krijuesi është I adhuruari im dhe nuk e adhuroj askën tjetër përveç tij. Dhe ky është kuptimi I fjalës la ilaha illallah. Dhe ka thënë: "Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi." Edhe këtë fjalë e ka bërë fjalë të përhershme që do të mbetet në pasardhësit e tij përgjithmonë, la'allahum yarji'un. Do të thonë që ata t'i kthehen edhe ta kuptojnë këtë fjalë. Gjithashtu këtë fjalë Allahu e ka quajtur kelimetut taqwa, do të thonë fjala e devotshmërisë. Edhe devotshmëria e vërtetë, imani I vërtetë është me zbatimin e kësaj fjale. Nuk është vetëm me nxitje të emocioneve ose qarje kështu me radhë dhe përmendje të politikës e gjeopolitikës. Do thotë nuk është ajo taqwa. Taqwaja e vërtetë është fjala la ilaha illallah, që të shpjegohet dhe të kuptohet dhe të zbatohet. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Wa alzamahum kalimat at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha." Do të thonë dhe u bari atyre të pandashme fjalën e taqwas. Do të thonë fjalën la ilaha illallah ose tauhidin. Wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha, dhe ata ishin më meritorët dhe të asaj fjale dhe ata ishin njerëzit e asaj fjale. Dhe fjala la ilaha illallah është vepra më e mirë prej të gjitha ibadeteve, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba." Do të thënë imani është 60 e disa ose 70 e disa deg. Do të thënë veprat e imanit janë të shumta, përmi 70. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Më e rëndësishmja prej këtyre degëve është fjala la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatul adha anit tariq, dhe më e ulta është largimi I pengesës, e një pengese prej rrugës, wal haya'u shu'batun min al iman, dhe gjithashtu turpi është një prej degëve të imanit. Dhe prandaj kjo me thënien e kësaj fjale, duke e ditur kuptimin e saj, edhe duke I plotësuar kushtet e saj, që për cilat do të flasim, njeriu I fiton shpërblimet më të mëdha. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men qala la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra." Do të thënë kush e thot këtë fjalë
nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një dhe i vetëm, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka shok. Atij i takon i gjithë pushteti dhe sundimi dhe atij i takon e gjithë lavdia dhe ai është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Kush e thot këtë fjalë 100 herë në ditë, shpërblimin e ka si të liroj 10 robër dhe i shkruhen 100 të mira, i fshihen 100 mëkate dhe është i mbrojtur prej shejtanit në atë ditë deri në mbrëmje. Dhe askush nuk ka bërë vepër më të mirë se ai, përveç ndonjë njeriu që e ka bërë këtë dhe ka bërë edhe vepra të tjera. Edhe gjithashtu ka thonë men qale subhanallahi wa bihamdihi, gjithashtu kush thot subhanallahi wa bihamdihi në ditë 100 herë, i shlyhen mëkatet edhe nëse janë sa shkuma e detit. Pra vlera e kësaj fjale është e madhe dhe kuptimi është i rëndësishëm. Do të thonë që njeriu ta kuptoj dhe pastaj ta zbatoj atë fjalë. Prandaj ai njeri që e kupton fjalën e tauhidit, edhe domethënien e saj, ai nuk i lutet askujt përveç Allahut dhe nuk bën kurban për askën përveç se për Allahun. Nuk mbështetet askund, nuk mbështetet në hajmali, nuk shkon te varret, te teqet, te tyrbet, nuk shkon, domethënë te fallxorët e kështu me radhë, sepse e zbaton fjalën la ilaha illallah. Dhe për këtë ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaja wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Do thot, thuaj namazi im, që përfshihet lutja, se fjala sala do thot lutje, edhe namazi kuptohet se është përplot me lutje. Pra çdo lutje imja dhe namazi im dhe kurbani im dhe e gjithë jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e të gjitha krijesave, Zotin e botës, la sharika lahu, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka të barabartë. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, dhe un jam i urdhëruar me këtë dhe un jam besimtari ose i nënshtruari dhe muslimani i parë. Prandaj duhet ta kuptojmë se vetëm thënia e kësaj fjale pa këtë kuptim dhe pa zbatimin e këtij kuptimi nuk është i mjaftueshëm. Dhe është për habi që mushrikët të cilët ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë kuptuar saktësisht se çka do thotë kjo fjalë. Dhe për këtë shkak nuk e kanë thënë. E kanë kuptuar se kur ta thonë këtë fjalë do të thotë që nuk guxojnë të luten askujt përveç Allahut. Edhe nuk guxojnë të mbështeten te askush përveç se tek Allahu, edhe nuk guxojnë të bëjnë kurban për askën përveç se për Allahun. Prandaj nuk e kanë thënë, edhe e kanë refuzuar me mendimatësi dhe arrogancë, si ka thënë Allahu, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Do të thënë kur atyre u thuhej la ilaha illa Allah, kur u thuhej, do të thënë thonë këtë fjalë, u thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata ishin mendjemdhenj dhe arrogant, nuk e pranonin të thonë. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, kanë thonë a t'i lëm ne gjithë këta të adhuruarit ton për një poet të çmendur. Do thotë e kanë kuptuar që nëse e thon la ilaha illallah, duhet t'i braktisin ata të tjerë që adhurojnë. Për këtë shkak kanë thonë ja'ala al-alihata ilahan wahida, do të thonë ai ka bërë të gjithë të adhuruarit një të adhuruar të vetëm. Pra t'i lëm gjithë këta tjerë të adhuruarit dhe të adhurojnë vetëm një të adhuruar, inna hadha la shay'un ujab. Kanë thënë kjo është punë shumë e çuditshme. Pra si t'i lëm gjithë këta të adhuruar. Për këtë shkak, ata kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë davet për tauhid, i ka thirrur njerëzit që t'i lënë të adhuruarit të tjerë, ata gjithashtu kanë bërë davet për shirk, edhe kanë hecur u kanë thënë njerëzve që të qëndrojnë në këtë adhurim, mos i braktisin të adhuruarit të tyre, si kanë thënë më përpara populli i Nuhit, e përmendëm, po ashtu për mushrikët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum. Do të thënë një grup prej tyre dolën, do të thënë me mision që t'i thonë ecni dhe bëuni të qëndrueshëm dhe durimtar në të adhuruarit tuaj. Mos i braktisni, do të thënë këta të adhuruarit. Inna hadha la shay'un yurad. Do thotë kjo është diçka që
kërkohet, do më thënë për këtë luftojmë, që të qëndrojmë ne, ti adhurojmë të tjertë përveç Allahut. Dhe gjithashtu ata janë krenuar të njëri tjetri, edhe që kanë qëndruar në shirk dhe në adhurimin e të tjerëve, kanë thënë in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Do të thonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai përpak sa s'na largoi prej të adhuruarve ton, nëse ne nuk kishim qenë durimtar të qëndrueshëm, do të thonë në shirk. Do thotë do të na largonte prej, do të na devionte prej të adhuruarve, do të na çonte vetëm në adhurimin e krijuesit subhanahu wa ta'ala. Prandaj, ky është kuptimi i fjalës la ilaha illallah, të cilin e kanë kuptuar mushrikët. Do të thënë ata njerëz e gjuhës dhe letërsisë fuqishme, kur ua ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë kuptuar se duhet t'i braktisin të adhuruarit. Dhe është me të vërtet habi e madhe për njerëz që jetojnë me gjenerata në islam dhe i thonë vetes musliman, edhe thonë vazhdimisht la ilaha illallah, edhe të bohen bashkarisht për të thonë 72.000 herë la ilaha illallah, dhe kur të mbarojnë këtë fjalë, shkojnë i luten varrit, ose mbështeten te hajmalia, ose kërkojnë ndihmë prej të vdekurve, edhe shpresojnë nga të vdekurit, do të thonë që është në kundërshtim me logjikën. Pra do thotë mushrikët e kanë kuptuar se kur ta thonë fjalën la ilaha illallah, duhet ta braktisin çdo kënd që adhurohet përveç Allahut. Kurse këta që thonë musliman, thonë la ilaha illallah, madje duke ju lutur të vdekurit, thonë la ilaha illallah. Do thotë që është krejtësisht në kundërthënie. Prandaj la ilaha illallah do thotë mohimi çdo kujt që adhurohet përveç Allahut, dhe pohimi i adhurimit vetëm për Allahun. Faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah. Do të thonë ai që i mohon tagutët, dhe tagut këtu do thotë çdo kush që adhurohet përveç Allahut. Dhe beson, do të thonë nëse i mohon të gjithë të adhuruarit të tjerë dhe beson vetëm në Allahun, ai është kapur për vegën më të fortë ose për hallkën më të fuqishme. Prandaj kjo është ajo që ka thënë autori këtu, e lexuam më herët, thotë duke shpjeguar kuptimin e fjalës la ilaha illallah, që la ilaha do thotë mohim i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut, illallah, do të thonë pohim i adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thënë wa amma shurutuha, do thotë ose wa amma shurutu la ilaha illallah, do thënë kushtet e fjalës la ilaha illallah janë këto. Edhe ka thënë el ilmu el munafi lil jahl, do thënë dituria që është e kundërt me ignorancën, wal yaqinu el munafi lish shak, edhe bindja që është në kundërtën me dyshimin, wal ikhlasu el munafi lish shirk, dhe veçimi ose përkushtimi i pastër që është në kundërtën me shirkun, was-sidqu al-munafi lil-kadhib, edhe sinqeriteti që është në kundërtën me gënjeshtrën, wal-mahabbatu al-munafiyatu lil-bughd, dhe dashuria që e kundërshton urrëtitjen, wal-inqiyadu al-munafi lit-tark, dhe nënshtrimi që e kundërshton braktisjen, wal-qabulu al-munafi lir-radd, dhe pranimi që e kundërshton refuzimin, wal kufru bima yu'badu min dunillahi ta'ala, dhe mohimi i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut të lartësuar. Mirë, këto janë kushtet shkurtimisht, dhe kuptimi i tyre është kuptimi i lehtë dhe argumentet për to janë të shumta. Pasi dikush mund të pyes, ku i gjetët ju këto kushtet fjalës la ilaha illallah? Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na ka thënë ka kushte, do thotë kështu shprehimisht se ka kushte. Kështu thonë disa. Edhe thonë ju i keni shpik këto kushte, ose ku i gjetët. Përgjigjja për ta është i kemi gjetur këto kushte aty ku i keni gjetur ju kushtet e namazit, edhe kushtet e abdesit, edhe kushtet e haxhit, që dihet se cili thot namazi i ka këto kushte, do të thonë disa thonë 6 kushte ose 9 kushte më saktësisht. Edhe Ramazani ka kushte, do thotë agjerimi
që nëse nuk plotësohen kushtet, nuk pranohet ajo vepër. I themi ku i gjetët këto kushte? I gjetëm në Kur'an dhe në Sunet. Edhe ne gjithashtu kushtet e fjalës la ilaha illallah i kemi gjetur në Kur'an dhe në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pa këto kushte nuk bën dobi fjala la ilaha illallah. Pa u plotësuar këto kushte, do të thonë nuk i bën dobi njeriu fjala la ilaha illallah. Prandaj në kohën e selefit kanë pyetur Wahb ibn Munabbih rahimahullah, kanë thënë a nuk është fjala la ilaha illallah çelësi i xhenetit? Ka thënë është, mirë po, secili çelës ka dhëmb. Nëse janë dhëmbët e sakta, edhe si duhet, do të thënë atëherë hapet dera. Përndryshe, nëse e marrim çelësin te çelësbërsi, pa ja gdhendur dhëmbët, do të thënë nuk hapet asnjë derë me të. Prandaj gjithashtu i kanë thënë edhe Hasan al-Basriut, a nuk ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që kush thot la ilaha illallah do të hyjë në xhennet? Ka thënë Hasan al-Basri, po, mirë po, ai që thot la ilaha illallah dhe e plotson hakun e kësaj fjale dhe obligimet që i kërkon kjo fjalë, atëherë do të hyjë në xhennet. Përndryshe nëse themi se vetëm thënia, shprehja e shahadetit është e mjaftueshme dhe nuk duhet të shikohen kushte dhe me këtë, do të thënë njeriu bëhet musliman dhe hyn në xhenet, atëherë u themi, po fjala e Allahut, ku ka thënë Allahu idha ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Do të thënë vinë munafiqët dhe thonë ne dëshmojmë se ti je i dërguari i Allahut. Do të thënë au ka mjaftu fjala atyre, apo nuk është pranuar fjala atyre sepse nuk i kanë plotësuar kushtet. Edhe gjithashtu thonë munafiqët, idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Do të thënë kur takohen me ata që besojnë, thonë ne besojmë. Mirë po, pastaj kur ndahen te paria e tyre, u thonë ne jemi me ju deri në fund të ajetit. Qëllimi është se kur thonë ata la ilaha illallah, edhe thonë Muhammedur Rasulullah, edhe thonë nashhadu innaka la rasulullah, dëshmojmë se ti je i dërguari i Allahut, do thotë fjala nuk u ka bërë dobi. Sepse ka diçka që duhet të plotësohet, nuk mjafton vetëm shprehja me gojë. Dhe këto kushte janë ka për numrin e tyre, ka të thotë sqarime të ndryshme të dietarëve. Disa kanë thonë janë 7, disa kanë thonë 8, disa kanë thonë 9 kushte, disa kanë thonë 4 kushte. Do të thonë varësisht a e shikojnë do thotë më kuptimin e përgjithshëm, më përfshirës ose në aspekt më të detajuar. Do të thonë përndryshe ato nuk mohohen këto numra, do thotë nuk e mohon njëra tjetrën. Të gjitha janë të kuptimit njëjtë, mirë po të disa dietar kanë përmendur më shumë detaje, disa kanë përmendur më shkurtimisht më të përgjithshme. Kushti i parë është dituria, që mohon ignorancën. Ka thënë dituria, çka do thotë? Të dihet kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Dhe për kuptimin folëm, cili është kuptimi, do të thënë mohimi dhe pohimi. Mohimi i adhurimit të çdo kujt përveç Allahut dhe pohimi i meritës së adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Kjo dituri është kusht, argument është fjala e Allahut, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Do të thënë dije se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Pra dije. Edhe si tham kuptimi, gjithashtu kuptimi i fjalës la ilaha illallah nxirret nga Kurani dhe nga Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra nga fjala e Allahut u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Do thotë që kanë thënë të gjithë pejgamberët, adhuroni Allahun se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç tij. Ma lakum, pra për ju nuk ka ilah të adhuruar që është me merit përveç Allahut, se përndryshe të adhuruar ata kanë pasur. Dhe gjithashtu kanë thënë pejgamberët wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Do të thënë adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij në adhurim asgjë. Dhe ka thënë Allahu wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din
Pra ishin të urdhëruar vetëm që ta adhurojnë Allahun me përkushtim të plot, të pastër të fesë dhe adhurimeve vetëm ndaj tij. Do thonë, ky është kuptimi dhe për këtë kuptim na ka urdhëruar Allahu. Ka thënë fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, wastaghfir li dhanbik, dhe kërko falje për mëkatin tënd, walil mu'minina wal mu'minat, dhe për besimtarët dhe besimtaret. Do thotë, kërkimi i faljes bëhet pas realizimit të tauhidit. Thotë jo që të mblidhen njerëzit edhe fillojnë i njëri e fillon fa'lam annahu la ilaha illa Allah dhe vetëm e përsëritin la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, si thonë ata 72.000 herë, pastaj dalin edhe i luten varrit, ose adhurojnë të tjerë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thotë, kjo nuk bën dobi. Fa'lam është urdhër nga Allahu, dije. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu illa men shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Do të thonë, përveç atyre që e dëshmojnë të vërtetën, e dëshmojnë fjalën la ilaha illallah, duke e ditur ata, duke pas dituri. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah, dakhala al-janna." Do të thonë, kush vdes duke e ditur se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, do të hyjë në xhennet. Do të thonë, e ka bërë kusht diturin. Pastaj kushtin tjetër ka thënë el-yaqinu, el-munafi lish-shak. Do të thonë bindja, që është e kundërt me fjalën dyshim. Do të thonë bindja që do thotë mos ketë dyshim njeriu për këtë fjalë kur e thot. Dhe argument për këtë është fjala e Allahut innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Do të thonë besimtar të vërtet ose besimtar janë ata të cilët besojnë në Allahun dhe në të dërguarin e tij dhe nuk kanë dyshim, nuk dyshojnë për këtë. Do thotë, pra dyshimi është që e prish fjalën la ilaha illallah, që do thotë se kushti është bindja e plot. Po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Pra dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se unë jam i dërguari i Allahut. Ka thënë la yalqa Allah bihima 'abdun ghayra shakkin fihima illa dakhala al-janna. Do të thonë çdo rob që e takon Allahun me këto dy dëshmi, duke mos pasur asnjë dyshim në to, do të thonë duke pasur bindje të plot, ai do të hyjë në xhennet. Dhe gjithashtu në hadith i ka thënë Abu Hurajras radhiyallahu anhu, i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men laqita min wara'i hadha al-ha'id yashhadu an la ilaha illa Allah, mustayqinan biha qalbuhu, fabashshirhu bil janna." Ka thënë, shko dhe këtë takosh pas këtij muri, që thot la ilaha illa Allah, me bindje të plot nga zemra, atëherë përgëzoje për se do të shkoj në xhennet. Dhe bindja, në gjuhën arabe fjala yaqin, çka do thot? Do thot qetësi. Do të thonë, dhe qëllimi është qetësia e diturisë në zemër, që nuk lëviz. Kjo është bindja e plot. Kurse e kundërta e yaqinit arabisht është raib. Do të thonë që e përkthejmë hezitim ose dyshim. Dhe raib gjithashtu arabisht do thotë lëvizje. Edhe si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një sarkave ku e kanë taku, ka thënë la yaribuhu ahad. Do të thonë mos e lëviz askush. Do të thonë mos e trembe që të lëvizë kjo nga vendi. Pra raib është lëvizje dhe kjo do thotë dyshimi është lëvizja e diturisë. Që një herë di se Allahu është Zoti, një herë nuk e di. Një herë di se vetëm Allahu duhet të adhurohet. Kjo është gjendja e dyshimit. Pastaj kushti i tretë është el-ikhlas, el-munafi lish-shirki war-riya. Ka thënë pra ikhlas, që do thotë pastrim dhe kthjellim i adhurimit vetëm për Allahun. Thotë përkushtim i plot me zemër dhe me vepra vetëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka thënë pra Allahu wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Do të thotë nuk janë urdhëruar për asgjë tjetër përveç se që ta adhurojnë Allahun me përkushtim të pastër dhe me kthjellim të plot të adhurimit vetëm për
Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as'adun nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamah, pra njerëzit që do të kenë më shumë hise në shefatin tim ditën e gjykimit, janë ata të cilët thot men qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Do të thënë kush thot la ilaha illa Allah me pastërti, kthillësi nga zemra, që është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe po ashtu ka thënë Allahu, ala lillahi dinul khalis. Pra dijeni se vetëm Allahut i takon adhurimi i pastër. Khalis. Do thotë që ta kuptojmë këtë fjalë, khalis, kjo fjalë do të thonë ajo që nuk ka asnjë njoll. Pra khalis që nuk është e përzier me asgjë tjetër dhe që nuk ka asnjë njoll të shirkut, do thotë për adhurimin. Kur është khalis, edhe kur është njeriu mukhlis, do të thonë adhurimin e tij nuk e ka njollosur me asgjë prej shirkut ose syefaqësisë ose dyftyrësisë, nifakut, do thotë është pastër vetëm për Allahun. Kjo fjalë e dëgjuam te ajeti ela lillahi dinu el khalis. Do të thonë dijeni se vetëm Allahut i takon din, do të thonë adhurimi dhe të gjitha veprat. El khalis, do të thonë që është i pastër. E kuptojmë këtë fjalë gjithashtu në ajetin tjetër, ku ka thënë Allahu i lartësuar, inna lakum fil an'ami la'ibra. Do të thonë ju keni në bagtit mësim. Do të thonë shihni argumentet e Allahut në bagtit tuaja dhe mrekullit e krijimit në bagti. Ka thënë nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisa. Do thotë ju ushqejmë, ju japim, do thotë pini, prej asaj që është në barkun e tyre, në barkun e bagtisë, që del përmes atij ushqimit që e han, do të thonë edhe pastaj ushqimi kur përpunohet, bëhet bajga dhe gjak. Do të thonë që të dyja janë të papastra dhe të neveritshme. Prej këtyre nxjerrim leben khalis, do të thonë qumësht të pastër, të kulluar. Do të thonë nëse e she qumshtin, pra megjithse për dal qumshti duhet njerë të depërtoj ushqimi edhe të hyjë në përgjak edhe aty ka shumë papastërti dhe fllitësira, mirë po, prej argumenteve të Allahut është që e kanë nxjerrur në këtë mënyrë që kur del qumshti është i pastër, i kthjellët, i kulluar, do të thonë, që nuk ka asnjë njoll në ta. Ky është kuptimi i fjalës khalis. Prandaj kur thuhet ela lillahi dinul khalis, do të thonë Allahut i takon feja dhe adhurimi i pastër, i kulluar, që mos ketë asnjë njoll dhe asnjë papastërti të shirkut ose nifakut. Do të thonë mos jetë për Allahun dhe pak për dikant tjetër. Do thotë përndryshe ajo nuk pranohet te Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse ka thënë Allahu ana aghna shuraka'i 'ani shirk, do thënë un jam më i pasuri dhe që nuk kam nevojë për asnjë lloj të ortakrisë dhe që të më bashkohet dikush tjetër. Prandaj ka thënë men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu. Prandaj kush bën një vepër ku ma shoqëron dikant tjetër, do të thënë vepër që e bën për Allahun dhe për dikant tjetër, atëherë thot Allahu e braktis atë dhe veprën e tij ose shirkun e tij. Dhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra më thënë la ilaha illallah khalisan min qalbihi, do të thënë që është pastër prej zemrës së tij me përkushtim të plotë. Kushti i katërt është as-sidqu, që do të thënë sinqeriteti, që është e kundërta e gënjeshtrës. Do të thënë që njeriu kur e thot këtë fjalë ta ketë me gjithmend, ta ketë me të vërtet nga zemra. Pra atë që e di. Do thotë ka mundësi që njeriu e di se dhe kjo është e lehtë për secilin logjik, që vetëm krijuesi duhet të adhurohet. Vetëm ai që është i gjithfuqishëm, prej atij duhet kërkohet. Vetëm ai që është i gjithdijshëm dhe gjithë dëgjuesi, gjithë shikuesi, vetëm atij i drejtohemi. Pse i drejtohen krijesave? Kur Allahu shet çdo gjë, dëgjon çdo gjë, është i gjithfuqishëm për çdo gjë, është i gjithmëshirshëm, është i gjithpushtetshëm. Do thotë, kuptohet, njeriu e di se vetëm Allahun duhet ta adhuroj.
edhe ndoshta edhe ka bindje në zemër se ashtu është, por nuk do ta pranojnë në zemër. Edhe ka mundësi e thot, për shembull për interes ose nga frika, edhe këtij thuhet se nuk e ka bërë pastër për Allahun, dhe gjithashtu se kur e thot këtë fjalë është gënjeshtar. Do të thonë si thon munafikët, dëshmojmë se ti je i dërguari i Allahut, dhe thot Allahu e di që ti je i dërguari i tij, dhe Allahu dëshmon se munafikët janë gënjeshtar. Do të thonë nuk e kanë me të vërtetë se dëshmojnë se ti je i dërguari i Allahut. Prandaj ky kusht, pa këtë kusht që të jetë fjala e vërtetë, kur e thot fjalën la ilaha illallah, ta thot me të vërtetë, është në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Do të thënë secili që dëshmon se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, me sinqeritet nga zemra, me të vërtetë, do të thënë e thot këtë nga zemra, atëherë Allahu ja bën të ndaluar zjarrit. Do të thënë xhehenemi e ka të ndaluar ta djeg këtë njeri që ka sinqeritet në thënien e kësaj fjale. Dhe ka thënë Allahu: "Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Do thotë ne i kemi sprovuar edhe ata që ishin para jush, dhe Allahu pa tjetër do t'i dalloj ata që janë të sinqert dhe ata që kanë gënyer. Domthon kur kanë thënë besojmë, kur kanë thënë la ilaha illallah, ka njerëz që e kanë thënë të vërtetën, ka që kanë gënyer. Edhe tham për munafikët është përmendur shahadeti se ata gënjejnë. Dhe sinqeriteti është rruga e besimtarit dhe të pastrit, kurse gënjeshtra është rruga e nifakut, edhe gënjeshtra është baza e munafikut. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Pra sinqeriteti çon në bamirësi dhe bamirësia çon në xhennet. Edhe gjithashtu ka thënë inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, edhe gënjeshtra çon në mëkate dhe shfrenim, dhe shfrenimi ose dalja prej kufive çon në xhehenem. Kushti i pestë është dashuria. Pra që fjala la ilaha illallah të jetë e pranuar, duhet ta plotësojë edhe këtë kusht, që është dashuria ndaj kësaj fjale, dashuria ndaj Allahut dhe dashuria ndaj asaj që e do Allahu. Edhe do të thonë çdo gjë që lidhet me këtë fjalë, ata njerëz që e thonë këtë fjalë dhe që e zbatojnë këtë fjalë, dhe njëkohësisht urrejtja e asaj që e kundërshton këtë fjalë dhe urrejtja e asaj që e urren Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Dhe ka njerëz të cilët marrin të adhuruar të tjerë që i duan si Allahun. "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Dhe kurse ata që besojnë e kanë dashurinë më të fuqishme ndaj Allahut, sepse dashuria e besimtarëve është e pastër, edhe e sinqertë, edhe e kulluar vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Kurse prandaj është më e madhe dhe më e fuqishme, dhe ajo është e pranuar. Kurse dashuria e mushrikëve që e duan Allahun, mirë po i duan edhe të adhuruarit e tjerë, nuk është e pranuar edhe nuk është e dashur te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thënë Allahu i lartësuar: "Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu." Do thotë, o ju që keni besuar, nëse dikush prej jush largohet prej fesë së tij, atëherë Allahu do të sjell të tjerë, të cilët i do Allahu dhe ata e duan atë. Edhillatin ala al-mu'minina a'izzatin ala al-kafirin, do të thonë që janë modest ndaj besimtarëve dhe janë krenar dhe të fuqishëm kundër mosbesimtarëve. Do thotë këta njerëz që e duan Allahun edhe duan fjalën la ilaha illallah. Kjo është
imani i vërtet, dhe ky është kushti që të pranohet fjala la ilaha illallah. Dhe kurse barazimi tjetër kujt me Allahun në dashuri, do thotë sjell, atëherë njeriu është në shirk. Pra nëse e do dikën tjetër si duhet ta dojë Allahun, thotë është e ka barazuar me Allahun, edhe atëherë është në shirk dhe është përgjithmonë në xhehenem nëse vdes në këtë gjendje. Ka thënë Allahu për banorët e xhehenemit që u drejtohen të adhuruarve të tyre, edhe u thonë: "Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin." Do thënë pasha Allahun ne pas kemi qenë në devijim të plot, të qartë, kur ju kemi barazuar ju me Zotin e botëve. Prandaj la ilaha illallah kërkon që dashuria e njeriu të jetë e plot ndaj Allahut subhanahu wa taala. Se dashuria, do thotë dashuria është baza e hynizimit. Thotë kur njeriu ka dashuri të shumtë, do të thënë ajo dashuri e çon deri në hynizimin e të dashurit të tij. Prandaj kjo lejohet ti drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thuhet arabisht se adhurimi është grada më e lartë e dashurisë, ose grada e fundit. Do të thonë shkon dashuria duke u rritur derisa njeriu të bëhet adhurues i atij që e do. Dhe kam thënë abadahul hubbu wa tayyamahu. Do të thonë dashuria e ka bërë rob. Do të thonë dashuria ndaj dikujt e bën rob. Edhe e bën si do të thotë pronë e dikujt, sepse për shkak dashurisë njeriu nënshtrohet, edhe dorëzohet, edhe mundohet të arrijë kënaqësinë e të dashurit të tij. Prandaj dashuria është realiteti i ubudijes, realiteti i adhurimit, ose realiteti i qenit rob, është dashuria. Dhe kjo nuk e meriton këtë askush prej robit, do të thënë, përveç se Allahu subhanahu wa taala krijuesi i tij. Do të thënë, robi duhet ta dojë Allahun me dashuri të plot dhe vetëm atij të nënshtrohet plotësisht, edhe vetëm atë ta adhuroj. Edhe kjo është, do të thënë, se Allahu është i dashuri i plot absolut dhe vetëm Allahu duhet në vetvete. Vetëm dashuria ndaj Allahut është dashuri e plot dhe e pavarur. Kurse dashuria ndaj kujtdo qoftë tjetër është e mvarur nga dashuria ndaj Allahut. Si është përmendur në hadith të njohur, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman." Do të kush ka 3 cilësi, me ato cilësi e shijon ëmbëlsinë e imanit. E para, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Do të thonë që Allahu dhe i dërguari i tij të jenë më të dashur për të se çdo kusht tjetër. Do thotë që askënd mos e doj përveç Allahut. Dhe kjo është baza ose rrënja. Do të thonë dashuria e pavarur vetëm ndaj Allahut subhanahu wa taala. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dhe ta doj dikant për asgjë tjetër përveç se për Allahun. Do të thonë kjo është dega. Do thotë çdo kusht tjetër që duhet përveç Allahut është për shkak të dashurisë ndaj Allahut. Edhe e treta, an yakraha an ya'uda fil kufri kama ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Dhe të urrej kthimin në kufër pasi Allahu e ka shpëtuar prej kufrit, siç urren të hidhet në zjarr. Do të thënë kjo është që të urrehet e kundërta e dashurisë. Pra baza, dashuria ndaj Allahut. Dega, të duhet çdo gjë që do Allahu dhe çdo gjë që lidhet me Allahun subhanahu wa taala. Dhe e treta është të urrehet e kundërta e kësaj dashurie, do të thënë çdo gjë që urren Allahu ta urrej. Dhe dashuria ndaj Allahut, pra besoj që është e qartë se kur njeriu e do me të vërtet Allahun, do ta doj atë që e do Allahu. Do të thënë do ta doj sheriatin e Allahut, do ta doj pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe do ta doj rrugën e
pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, si ka thënë Allahu, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Do të thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Pra e ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nëse dikush me të vërtetë do Allahun, atëherë nuk do ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, dhe nuk do rrugë tjetër përveç rrugës që e ka zbritur Allahu, dhe nuk e do askën tjetër prej krijesave siç e do të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj shenja e dashurisë ndaj Allahut është ndjekja e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushti tjetër, kushti i gjashtë prej këtyre kushteve është el-inqiyad, do të thonë nënshtrimi ndaj kuptimit. Pra, pasi folëm gjitha kushtet, kur e nje domethënien, e di kuptimin, diturin, edhe ka dashuri njeriu, dhe ka sinqeritet kur e thot, dhe ka domethënë e thot me përkushtim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Atëherë gjithashtu nënshtrimi ndaj këtij kuptimi edhe kësaj domethënie, që do thot ta zbatoj në vepër. Pra gjitha këto deri tani ishin teori. Dhe kushti tjetër që fjala la ilaha illallah të bëjë dobi është të zbatohet edhe të nënshtrohet njeriu kësaj fjale. Si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, "Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa." Do thot, kush i dorëzohet plotësisht, ja dorëzon fytyrën e tij Allahut duke bërë vepra të mira, ai është kapur për hallkën më të fortë. Do të thënë ai është i kapur për fjalën la ilaha illallah. Dhe ka thënë Allahu, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah." Do të thënë, kthehuni te Zoti juaj dhe nënshtrohuni ose dorëzojuni atij plotësisht. Dhe ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Do të thënë, jo, pasha Zotin tënd, ata nuk janë besimtar përderisa nuk të marrin ty, o Muhammed, do thot për gjykatës në çdo mosmarrveshje që e kanë mes tyre, pastaj mos ndjejnë asnjë paknatësi nga ajo që ke gjykuar, por wa yusallimu taslima, për të dorëzohen plotësisht. Ky është besimtari dhe zbatuesi i fjalës la ilaha illallah. Thot, kur të gjykoj Allahu dhe kur gjykoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të dorëzohet dhe ta pranoj me dorëzim të plot dhe pa ndje paknatësi në zemrën e tij. Që do të thënë mos ndjej paknatësi edhe ta kundërshtoj ligjin e Allahut me dëshirat e veta, ose thot mu më ka fjetur zemra kështu, nuk më ka fjetur zemra ashtu, kurse ti thu ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot mu më shumë më ka fjetur zemra në këtë aspekt. Ose tjetri do thot në bazë të fanatizmit medhebor, se jo medhebi jonë është kështu, edhe pse i thuhet ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai thot hoxha im ka thënë kështu, ose medhebi jonë thot kështu. Ose tjetri për shkaqe politike, thot si ka mundësi muslimanët të dalin prej kësaj gjendje nëse nuk hinë në politikë dhe në kufriate e kështu me radhë. Do të thënë, secili që ka ndonjë lloj të paknatësisë me atë që e ka caktuar Allahu, do të thënë me ligjin që e ka sjellë Allahu subhanahu wa taala, do të thotë se nuk e ka plotësuar kushtin e fjalës la ilaha illallah. Edhe tauhidi i tij nuk është tauhid i saktë. Do të thënë, tauhid është nënshtrimi i plot ndaj fjalës la ilaha illallah. Edhe që do thotë nënshtrimi i plot ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë, duke pranuar çdo gjë që ka ardhur prej Allahut, çdo gjë që ka ardhur në shpallje, çdo gjë që është në Kur'an, çdo gjë që është në Sunet, do të thënë me dorëzim të plot dhe me kënaqësi, jo me pakënaqësi, do të thënë në shpirt. Dhe argumenti që sqaron këtë është fjala e Allahut, thot Allahu i lartësuar, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Do të thënë ata thonë, besojmë në Allahun dhe në të dërguarin e tij
dhe jemi të bindur, do të thënë jemi të nënshtruar. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Pastaj kur vijnë urdhrat, një grup prej tyre largohen, do të thënë nuk i zbatojnë. Thot Allahu wa ma ulaika bil mu'minin. Do të thënë ata nuk janë besimtar. Do thotë me që nuk janë të dorëzuar plotësisht ndaj urdhrave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kushti i 7 është pranimi, el-qabul, el-munafi, pra ka thënë el-munafi li at-tark, ose el-munafi li rad, do të thënë qabul, pranimi, që është në kuptimin e kundërt me refuzimin. Do thotë që të pranohet çdo gjë që e sjell kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Pra thamë më herët për mushrikët që nuk e kanë pranuar, megjithse disa kushte që i përmendëm kanë qenë të plotësuara te ata, e kanë ditur kuptimin e fjalës la ilaha illallah, por thot Allahu innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Pra ata kur u thuhej la ilaha illallah ishin mendjemdhenj, pra refuzonin me mendjemadhësi dhe me arrogancë. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, edhe thoshin atilam ti braktisim ne këta të adhuruarit tan për një poet të çmendur, do thot, nuk e kanë pranuar. Prandaj pranimi i fjalës la ilaha illallah kuptohet është kusht për që të bëj dobi ajo. Dhe në përgjithësi pranimi i çdo gjëje që është në fe, siç është sqaruar në hadith që ta themi shkurtimisht dhe shumica prej jush e dini, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, shembulli i udhëzimit dhe diturisë me të cilën ka marrë nga Allahu, është si shembulli i shiut që ka rënë në toka të ndryshme. Një pjesë asaj toke ka qenë e mirë, e këndshme, e pastër dhe ka pranuar shiun dhe ka mbirë shumë barë dhe bim të shumta që kanë qenë kullos për bagtit edhe ushqime për njerëzit. Një pjesë tjetër e tokës e ka mbledhur ujin edhe atëherë prej tij kanë pirë njerëzit dhe bagtit, dhe një pjesë që është domethënë tokë e padobishme, që as nuk e ka mbledhur ujin, as nuk ka mbirë bim. Edhe kështu është, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kështu është shembulli i atij që e ka kuptu fejnë e Allahut dhe i ka bërë dobi, do të thënë ka punuar sipas asaj që ma ka dërguar Allahu, do thotë që ka mësuar për vete dhe u ka mësuar të tjerëve, dhe ky është shembulli i atij që nuk e ka ngritur kokën, do të thënë ka mbetur në devijim dhe nuk e ka pranuar fejnë e Allahut. Walam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi. Do të thënë nuk e ka pranuar udhëzimin e Allahut me të cilin unë jam i dërguar. Do thotë ka si tokat, ka dhe njerëz që e pranojnë diturinë, edhe e kuptojnë dhe punojnë sipas saj, edhe u bën dobi në vetvete, edhe japin fryte të shumta, e bëjnë dobi të shumta. Ka njerëz që mbledhin diturinë, nuk janë në nivelin e grupit të parë të kuptimit dhe analizës të diturisë, por e mbledhin diturinë dhe u përcjellin të tjerëve. Edhe prej këtyre ka dobi. Do të thënë, të dy grupet e kanë pranuar diturinë që ka ardhur nga Allahu, e kanë pranuar Kur'anin dhe Sunetin, kurse grupi tjetër është që as nuk e kanë mësuar t'u bartin të tjerëve, as nuk e kanë mësuar që ta zbatojnë vetë. Nuk e kanë pranuar, do të thënë, po kanë kërkuar udhëzim dikun tjetër. Për këtë shkak, shembull për ta kuptuar gjithashtu këtë kusht është rasti i Ebu Talibit, xhaxhait pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, i cili si tham si tjerë banorë të Mekës e ka kuptuar fjalën la ilaha illallah dhe ka ditur se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është njeri që e thot vërtetën, nuk gënjen. Edhe ka thënë se feja më e mirë është feja e Muhamedit. Ka një poezi që i ka thënë ky Ebu Talibi. Mirë po, nuk e ka pranuar fejnë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Se i ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ja am o xhaxha, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Thuaj la ilaha illa Allah, do të thonë që të kem një fjalë si argument para Allahut. Mirë po, ai ka thonë dua të vdes në fenë e babait tim Abdul Muttalibit,
dhe thotë edhe ka vdekur në shirk. Do të thënë, prandaj pranimi është një prej kushteve të fjalës la ilaha illallah. Edhe kushti i 8, që ka thënë Sheikh Ibn Baz rahimahullah këtu, është mohimi i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut. Ky është, si tham, kushti i 8, për cilin ka mendime ndryshme dietarëve, a shkruhet te kushtet, a nuk shkruhet. Tham disa 8, disa 9 kanë thonë. Mirë, po nëse analizojmë, ky kushti i 8 hyn te kushtet e fjalës la ilaha illallah që u përmenden. Prandaj tham se nuk ka mohim ose përplasje mes këtyre numrave të ndryshëm që i kanë sjell dietarët, por disa kanë dhënë më shumë detaje, disa e kanë shkurtuar. Edhe nëse shohim kë mohimi i çdo kujt që adhurohet përveç Allahut, u tha te dituria dhe te kushtet tjera te ikhlas, te sidq e kështu me radhë. Pastaj ka thonë në original autori rahimahullah ka thonë këto kushte wa qad jumi'at fi al-baytain al-atiyain. Do të thonë këto kushte janë mbledhur në 2 vargje që përmenden në për librat e tauhidit, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama' mahabbatin wa inqiyadin wal qabulu laha wa zida thaminuha al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-ashya'i qad ulliha. Do thotë këto 8 kushte, pra dituria, bindja, përkushtimi ose pastërtia, sinqeriteti, me dashurin për uljen ose nënshtrimin dhe pranimin, dhe është shtuariteti, që është mohimi i çdo gjëje që adhurohet përveç Allahut. Këto 2 vargje, thotë Sheikh Arafati, nuk dihet se kush i ka shkruar. Pra përmenden në për librat e dietarëve, po askund nuk është sqaruar se kush është i pari që i ka formulu këto kushte, këta 2 vargje, do të thënë ku përmblidhen këto kushte. Por ka edhe dietarë tjerë që i kanë thënë në vargje për t'i mbajtur mend. Do të thënë gjitha kjo është që të mbahen mend. Ka thënë Hafidh al-Hakimi rahimahullah në librin e tij të çmuar Sulam al-Usul, këtu i ka thënë këto vargje, wa bi shurutin 7 qad quyyidat wa fi nusus al-wahyi haqqan waradat. Do të thënë kjo fjala la ilaha illallah është kushtuar me 7 kushte, të cilat janë përmendur në tekstet e Kuranit dhe Sunetit. Fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Do të thënë dhe thënësi i fjalës la ilaha illallah nuk përfiton dobi vetëm me shqiptim nëse nuk i plotëson këto kushte. Ka thënë al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Do thotë, pra këto kushte, dituria, bindja, pranimi, nënshtrimi, pra dije se çka jam duke thënë, edhe sinqeriteti, përkushtimi, dashuria, Allahu të dhënë sukses për atë që do ai. Pra këto janë kushtet e fjalës la ilaha illallah, dhe ky është kuptimi i fjalës la ilaha illallah, të cilin duhet njeriu, do të thënë, ta mësoj dhe me shumë kujdes dhe rëndësi. Më shumë t'i kushtoj, do të thënë, kujdes dhe rëndësi, që ta zbatoj të saktë në fenë e tij dhe të ketë dobi prej shqiptimit të kësaj fjale dhe kështu ta zbatoj këtë shtyllën e parë të Islamit. Dhe pjesa e dytë e kësaj shtylle është shahadeti ose dëshmia se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Për këtë inshallah do të flasim në mësimin e radhës, wallahu a'lam. Dhe shpresojmë të na bëni halal për zgjatjen. Mirë po, nuk munda ky mësim, është mirë që të jetë bashk dhe lutim Allahun që të na japë sukses për atë që do ai dhe që është i kënaqur me ta. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.